Detajet të reja janë zbuluar nga vdekja dyrmish Gelluçajt në Selenic si pasojë plagëve të marra nga një shpërthimi ndodhur në banesën e tij. Fillimisht u raportua si një ngjarje aksidentale nga shpërthimi i bombës së gazit, por pas hetimeve policia ka konstatuar se 56 vjeçari u vran nga djali i tij, i cili kishte vendosur një sasi tritoli në sobën e gazit. Policia bëri të mundur sot arrestimin e 23 vjeçarit, ndërsa ka sekuestruar 25 granata dore, 37 kallëpe me lënd plasës e tritol, 43 kapsola denonatore, 5 ndezës e granatash, një armë zjarri pushk, një celular, 2 thika, 310 fishek luftarak, 12 kërhëra për armë zjarri, 2 radio marse dhënëse, kapuça për veshje për mbulimin e ftyrës dhe mjete për punime elektrike dhe ngjitje.